pa dyshim që jam i gatshëm për të bërë kompromise, por sigurisht duke ruajtur peshën, emrin dhe atët për cilët unë jam kryetar partije. Partim për decinë teknikë. Nuk më dhe përgjigje, çfarë nuk do ku ngjet historia, çfarë nuk kupton zoti Basha në këtë? Në gjithë historinë unë nuk kam thënë që kanë ngjesë ndonjë gjë. Pra nuk është se ne kemi shkuar me 7 kërkesash, edhe zoti Basha ka thënë jo, nuk kemi në këtë pikë. Po ku jemi? Ai thashë që jemi shumë të qetë. Jemi ul, edhe me këtë grupin negociator. Sigurisht që kanë tendenca këto teknikët që duke pas edhe profesionin jo tamam, unë jam vetë ekonomist, do të thënë, bëjnë ato artificën e numre, po votat janë solide, dhe sigurisht që kanë pas, jo sot, se ti jeni të bindur që edhe për shkak të eksperiencës, mund t'i leja sekondit funit, se këta partitë e mëdha të duan gjatë gjithë kohës, po erdhi momenti i funit, janë killer atë ftohtë, në kuptimin kështu të fjalës, po unë kam i për... Të vrasin me gjak ftohtësi. Po, thonë, deri këtu, e kam provuar disa herë këtë gjë, dhe kjo nuk ka të bëj me mua personalisht.